السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sot këtu ndodhi eklipsi diellor dhe ndodhi po ashtu edhe në disa vendet e tjera. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam ka tërhequr vëmendje të veçantë për lutje të veçanta, për t'i kërkuar falje, për t'i dhënë sadaka dhe për të falur një namaz të veçantë gjatë kohës së eklipsit. Duke u nisur nga kjo, kudo që kishim dijeni se do të ndodhte eklipsi ose do të ndodhte ky eklips, xhamateve u kemi dhënë udhëzime që të ndiqnin praktikën e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe të falnin namazin e eklipsit. Në hadithe përmendet që eklipsi diellor dhe ai hënor janë një ndër shenjat e Zotit të Madhërisëm. Po ashtu në një hadith tjetër përmendet që këto janë edhe shenja e vërtetësisë së Mesiut të premtuar alayhis salam, pra që ishin me ca parametra të veçanta dhe të cilat u shfaqen edhe në lindje, edhe në perëndim, në mbështetje të Mesiut të premtuar alayhis salam. Për këtë arsye, eklipsi si fenomen, pra eklipsi diellor dhe ai hënor si fenomen, ka një lidhje edhe me Mesihun e premtuar dhe me xhamatin Ahmedia. Eklipsi i sotëm nuk mund të themi se ka lidhje me vërtetësinë e Mesiut të premtuar alayhis salam, pra si shenjë, por ky eklips padyshim që na tërheq vëmendjen tek ajo shenjë e eklipseve, pra diellore dhe hënore, e cila u shfaq në mbështetje të Mesiut të premtuar alayhis salam. Po ashtu, eklipsi i sotëm për shkak të ditës së sotme, e cila është e premte dhe që ka lidhje të ngushtë me Mesiun e premtuar alayhis salam, gjithashtu na tërheq vëmendjen tek shenja e eklipseve që u shfaq në mbështetje të Mesiut të premtuar alayhis salam. Po ashtu sërish ky muaj, i cili është muaj mars, dhe vetëm pas 3 ditësh kemi 23 mars, e cila është dita e Mesiut të premtuar. Gjithashtu na tërheq vëmendjen që ta kujtojmë shenjën e eklipseve diellore dhe hënore që u shfaq në mbështetje të tij. Pra, ky muaj, kjo ditë edhe ky eklips na tërheq vëmendjen që ta përkujtojmë pak historinë e xhamatit. Dhe për këtë arsye
përveç fjalimit të eklipsit, edhe për hutben e sotme kam dashur të gjej referenca për t'ju treguar se si kishte ndodhur ose çfarë udhëzimesh kishte dhënë profeti sallallahu alaihi wasallam kur ndodhte në një eklips diellor apo hënor, dhe çfarë ka thënë Mesiu premtuar selam rreth shenjës që u shfaq në mbështetjet e tij, edhe disa nga ngjarjet e sahabëve të Mesiut premtuar selam, të cilët e pranuan Mesiun premtuar selam për shkak të kësaj shenjeje. Se pari, siç u thash, do t'i tregoj sipas thënieve të profetit sallallahu alaihi wasallam rëndësinë e këtyre eklipseve. Pra kur ndodhi një herë eklipsi diellor gjatë kohës së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, ishin bërë disa zhvillime, dhe për këtë arsye kemi shumë hadithe rreth tyre. Hazrat Asma radhiyallahu ta'ala anha transmeton rrëfen se kur ndodhi eklipsi diellor, ajo thot që unë erdha tek shtëpia e Aishës dhe pash që gjithë ishin duke falur namaz. U habita se çfarë kohe është kjo dhe pse njerëzit po faleshin kështu. E pyeta Aishën, e cila ishte duke u fal, se çfarë namazi është ky? Ajo vetëm duke ngritur kokën lart tha subhanallah, dhe e pyeta se a ndodhi ndonjë shenjë. Ajo duke lëvizur kokën më tha me pohim. Atëherë edhe unë ju bashkova namazit, edhe shumë shpejt, edhe namazi u zgjat kaq shumë sa që më binte të fikët. Por profeti sallallahu alaihi wasallam pasi e mbaroi namazin, lavdroi Zotin e lartësuar dhe tha, prej gjërave për të cilat nuk isha, profeti sallallahu alaihi wasallam tha, prej gjërave për të cilat nuk isha informuar deri më tani, nuk kam mbetur asgjë që nuk kam parë këtu duke qëndruar, duke përfshirë edhe xhenetin edhe zjarrin. Mua më është shpallur që ju do të sprovoheni në varret, dhe kjo sprov do të jetë si ajo e Dejjalit ose e ngjashme me të. Aty njeriu do të merret në pyetje, çfarë di rreth Muhamedit? Po që e besimtar ose i bindur? Pra Hazrat Asma thot se profeti sallallahu alaihi wasallam tha njërin prej këtyre dy fjalëve, pra besimtar ose i bindur. Sot profeti, po që besimtar ose i bindur, ai do të thot Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është i dërguari i Allahut. Ai na erdhi me shenja dhe udhëzimin. Ne e pranuam atë, e besuam dhe e ndoqëm. Atëherë atij do t'i thuhet, fli i qetë, e dim që ke qenë besimtar. Ndërsa hipokriti ose ai që mbeti në dyshime, kësaj pyetjeje do t'i përgjigjet duke thënë, nuk di rreth Muhamedit, thjesht kur i dëgjova njerëzit duke thënë një fjalë, edhe unë e pranova. Përveç kësaj, profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjithashtu tha, eklipsi diellor dhe ai hënor janë ndër shenjat e Allahut të Madhërisëm, të cilat nuk kanë të bëjnë me jetën apo vdekjen e dikujt. Kur ndodhin ato, duhet i luteni Zotit dhe duhet i kërkoni falje. Tani do t'ju tregoj se çfarë ka thënë Mesiu premtuar selam në lidhje me profecinë e eklipseve diellore dhe hënore. Ai thotë, çuditem nga hoxhallarët që edhe pse po shfaqen shenja pas shenjash, ata nuk i thriskan mendjes për të pranuar të vërtetën. Ata as nuk po e vrejnë faktin se si Allahu i Madhërisëm u jep humbje në çdo fush. E duan shumë që ndihma e Zotit në çfarëdo mënyre qoftë tu sigurohet edhe atyre, por në vend të ndihmës dita ditës po provohet vetëm fatlikësia dhe humbja e tyre. Për shembull, gjatë kohës kur almanakët kishin shquar se në Ramazanin e këtij viti do të eklipsoheshin edhe dielli dhe hëna, dhe njerëzve u kishte rënë në mendje se pikërisht kjo ishte shenjë e ardhjes së Imam Mehdiut. Dhe atëherë hoxhallarët i zuri frika se qënkër ka vetëm një njeri që është deklarues i Mehdiut dhe Mesihut, dhe njerëzit patjetër që do ta anojnë nga ai. Atëherë, për ta eklipsuar këtë njeri, fillimisht, pra Mesiu sallallahu alaihi wasallam po thot për veten,
Për ta eklipsuar këtë njeri, fillimisht disa prej tyre u thoshin njerëzve se jo, nuk do të ndodhin eklipset gjatë këtij Ramazani, dhe do të ndodhin vetëm kur të shfaqet Imam Mehdiu i tyre. E kur ndodhen eklipsi diellor dhe ai hënor gjatë Ramazanit, thanë se këto eklipse nuk kanë sipas fjalëve të profecisë, sepse hadithi thot se hëna do të eklipsohe në natën e parë, kurse dielli në ditën e mesme. Kurse në këtë Ramazan hëna u eklipsua gjatë natës së 13 dhe dielli u eklipsua më 28 Ramazan. E kur atyre u thanë se hëna do të eklipsohet gjatë natës së parë, pra kur atyre u thanë se hëna do të eklipsohet gjatë natës së parë, nuk do të thot nata e parë e muajit, pasi hadithi për hënën përdor fjalën kemer, që do të thot hën e plot, dhe jo hilal, që do të thoshte hën e parë. Andaj, kuptimi i hadithit është që hëna do të eklipsohet gjatë natës së parë të atyre netëve, në të cilat ajo mund të eklipsohet. Pra, i bie që do të eklipsohet gjatë natës së 13 të muajit, kurse dielli do të eklipsohet me datën 28, e cila është dita e mesme e ditëve të eklipsit të tij. Atëherë, hoxhallarët naiv u turpruan shumë dhe më pas me shumë paturpsi filluan të bënin hile tjetër, duke thënë se një ndër rrëfimtarët e hadithit nuk është i mirë. E kur u thanë se derisa profecia e këtij hadithi u përmbush, në ç'bazë mund ta kritikojnë atë? Pra, fakti i ndodhur përbën dëshmi të fortë kundër çdo dyshimi që mund të ekzistojë rreth hadithit në fjalë. Përmbushja e profecisë dëshmon se ato janë fjalë të një të vërteti. Edhe pas kësaj të thuash se këto fjalë e kanë origjinën një gënjeshtar, është tërësisht mohim dhe pa dëgjueshmëri. Studiuesit e haditheve gjithmonë e kanë pasur këtë si kriter, që një fakti të ndodhur nuk mund t'i vihet dyshim. Përmbushja e profecisë me të gjitha kuptimet e saj, në një kohë kur është i pranishëm një deklarues i Mehdiut, përbën një dëshmi të fuqishme se goja prej së cilës ka rrjedh ajo profeci është e vërtetë. Pastaj, justifikime se gjoja ky njeri ka karakter të dyshimt, ose nga njëherë edhe gënjeshtari flet të vërtetën, ose një tjetër justifikim që disa nga dietarët Hanafie tregojnë ndryshe këtë hadith e tjetëra, shfaqin vetëm pa dëgjueshmëri këmbëngulse të tyre dhe asgjë tjetër jo. Kur hoxhallarëve ju dha kjo përgjigje e pathyeshme, ata u detyruan të pranonin se hadithi është i vërtetë dhe por thanë se ai e ka kuptimin se së shpejti do të shfaqet Imam Mehdiu, por një herësh vijuan avazin e tyre duke thënë se ky njeri, pra për Mesiun e premtuar, ky njeri nuk mund të jetë Imam Mehdi. Por edhe kjo përgjigje e tyre doli e pa bazë dhe e rreme, sepse po të kishte ardhur ndokush tjetër, duhet të vinte deri më tani, pasi hadithi thot se ai duhet të shfaqe në krye të shekullit, kurse këtij shekulli i kanë kaluar 15 vjet, por asnjë imam i tyre nuk u shfaq deri më tani. Përgjigja e fundit që u ka mbetur atyre është vetëm ajo që ata ngulmojnë duke thënë: këta janë njerëz qafir, mos i lexoni librat e tyre, mos keni shoqëri me ta, mos i dëgjoni sepse fjalët e tyre do t'ju ndikojnë në zemër e tjera. Por sa shumë për të ardhur keq është kjo, që edhe qielli u bë kundërshtar i tyre, edhe gjendja e tokës po ashtu. Sa e turpshme mund të jetë për ta që nga njëra anë qielli po dëshmon kundër tyre dhe nga ana tjetër me mbizotërimin e kryqit mbi botën edhe toka po dëshmon kundër tyre. Në një vend tjetër Mesiu premtuar Islam thot: shenjat e eklipsit diellor dhe ati hënor u shfaqën në mbështetjen tonë. Qindra njerëz aderuan xhamatin ton duke i parë ato. Këto shenjat e eklipseve ne na gëzuan, por kundërshtarët i turpruan. Vallë, a mund të bëjnë be për të thënë se nëse do t'u donte zemra që të ndodhnin eklipset sipas profecisë dhe të ekzistoja unë si deklaruesi i Mehdiut të premtuar, e të mos ishte askush tjetër i tillë në vendet arabe, e tani që u bë gjithçka kundër dëshirave të tyre, patjetër që u dhimbsen zemrat dhe ata vetë dëshmuan poshtërsinë e tyre. Tani do t'ju tregoj disa nga ngjarjet e sahabëve të Mesihut premtuar selam.
Hazrat Ghulam Muhammad Sahib radhiyallahu anhu rafen se në fshatin e tij ka qenë një hoj Maulvi Badruddin sahibi. Dhe Ghulam Muhammad Sahibi thot që ai ishte thot unë isha 15 vjeç që një ditë isha në shtëpinë pranë shtëpisë hoxhës kur u eklipsua dielli dhe hoxha i nderuar tha subhanallah, u përmbushën shenjat e ardhjes së Imam Mehdiut. Pas një farë kohe hoxha e pranoi xhamatin. Ai ishte shumë i sinqert edhe brenda një periudhe një vjeçare i antarësoi në xhamat edhe bashorten edhe fëmijët. Pastaj një tjetër rrëfim është nga Hafiz Muhammad Hayat Sahib, që është nga Lalia, fshati Lalia. Ai në librin e tij, pra Ahmediyatin e Lalia, shkruan se në vitin 1894 për shkak të përmbushjes së shenjave qiellore, njerëzit kishin një kërshëri, ishin në kërkim të Imam Mehdiut. Të gjithë thoshin se ka ardhur koha e Imam Mehdiut edhe po na u afrua edhe kiameti, edhe të gjithë ishin të shqetësuar për këtë. Pra, në përgjithësi kjo bisedë bëhe në për shtëpi e në për xhami. Dhe dietarët gjithashtu këtë përmendnin. Madje Hafiz Muhammad Lakhuke edhe një tjetër Sajada Nashin Sufi Shair Sahib, një sufi në vjershen e tij në gjuhën Punjabe, tregon që shenjat e Imam Mehdiut, pra para se të ndodhin shenjat kanë qenë këta dietar dhe ata kanë vërtetuar këtë hadith duke thënë që këto shenja do të ndodhin pra në natën e 13 do të eklipsohet hëna dhe në ditën e 28 do të eklipsohet dielli. Pra ishte koha kur edhe para se të ndodhnin eklipset në përgjithësi njerëzit bisedonin për ardhjen e Imam Mehdiut, duke thënë se tashmë është koha e shfaqjes së tij. Ishte kjo kohë kur në fshatin ton u përgatit një delegacion prej 3 vetash ku ishin Maulana Taj Muhammad Sahib dhe Amiruddin Sahib edhe një tjetër, të cilët vendosën të shkonin në Kadian e të shikonin nga afër deklaruesin e Imam Mehdiut edhe të studionin të gjitha shenjat nëse janë përmbushur apo jo, edhe në rastin e pohimit do ta pranonin edhe të bënin mbetin e Mesihut premtuar. Edhe ata trastën që morën nuk kishin asgjë tjetër përveç se 1 rupi e gjysëm. Ata u nisën në këmbë për të udhëtuar afërsisht 280 kilometra nga fshati i tyre dhe çdo ditë bënin 20 kilometra dhe ata, pra rrëfimtari thotë që çdo ditë ne bënim 20 kilometra dhe kur ishte muaji i marsit, kur gruri ishte gati të piqe dhe kur kalonim në për ara u kërkonim bujqve, por kur na merrte uria u kërkonim bujqve ca kallin gruri dhe i piqnim në zjarr dhe i hanim. Kur gjenim në një vend banim, kalonim natën. Pra, kur udhëtuam rreth 280 kilometra, ju afruam qytetit Batala, ku u ndeshëm me nxënësit e Maulvi Muhammad Hussein Batalvi. Ata na pyetën se ku po shkojnë. Ku po shkoni? Ne u tham, po shkojmë në Kadian. Na pyetën arsyen. I tham që për të atakuar Mirza atë që ka deklaruar se është Imam Mehdi. Ata thanë se ktheuni andej nga keni ardhur, sepse nauzubillah ai vetëm është një batakçi. Edhe ai nuk ka bërë vetëm një deklarat, por ka bërë 7 deklarata. Kështu që cilën deklarat do ta pranoni ju? Cilën prej deklaratave të tij do të pranoni? Pra, duke dëgjuar këtë, Sheikh Amiruddin Sahibi dha një përgjigje të fortë, edhe pse ishte analfabet, por dha një përgjigje të jashtëzakonshme. U tha që shikoni, nëse ai ka bërë 7 deklarata, atëherë ai patjetër duhet të jetë i vërtet, sepse ai ka bërë edhe deklarata të tjera. Edhe ju vërtetoj me një shembull. Ata ishin 7 veta, pra nxënësit e Muhammad Hussein Batalvi. Thotë që nëse ju do të
do të vini në mundje me mua, edhe unë nëse ju mund që të gjithë, atëherë unë do jem i barabartë me 1 apo 7. Sigurisht që do të jem i barabartë me 7. Dhe Imam Mehdiu ka për t'i bërë ballë të gjitha feve të botës, kështu që ai ka për të bërë dhe deklarata të tjera. Por ata pra nxënësit e Muhamedit ibn Abdullah i thanë se jo, ju kthehuni nga keni ardhur, por rrugën nuk u treguan. Këta 3 veta kaluan edhe pak në një vend ku ishte një kafene e vogël e një sikhut, edhe ku pinë çaje dhe hëngrën biskota, dhe pyetën, ai u gëzua dhe tha që unë ju tregoj rrugën e Kadianit, unë njoh Mirza sahibin, ai është një njeri i mirë. Edhe këta pra e morën rrugën e Kadianit dhe duke pra përsëri në këmbë mbërritën atje. Mbërritën në xhamin Mubarak ku Mesiu premtuar Islami ishte në një pra pran Ahmedianëve dhe jo Ahmedianëve, të cilët jo Ahmedianët ishin dietarë të cilët kishin ardhur për të diskutuar me Mesiun e premtuar alayhis salam, për të biseduar me të. Mesiu premtuar alayhis salam u jepte edhe përgjigje pyetjeve të tyre, ndërkohë edhe vazhdonte një shkrim. Pra çuditeshim se si Mesiu premtuar alayhis salam nuk i ndale pena as pak, por nga ana tjetër ai edhe kthente përgjigje dietarëve jo Ahmedian. Kur u paraqitën këta zotërin, pra që kishin ardhur prej së largu, edhe Mesiu premtuar Islami treguan se kanë ardhur prej fshatit Lalja. Mesiu premtuar Islami pyeti se ku ndodhet kjo. Kalifi i parë radhiyallahu anhu, që ishte i pranishëm, tha: "Hazur, këta janë komshin me fshatin ton." Pra, për t'ju treguar juve, Lalja është 15 kilometra larg qytetit Rabwa. Pas kësaj, Mesiu premtuar selam u dëgjoi gjithçka që ndodhi me të gjatë rrugës, dhe edhe atë ngjarjen që ndodhi me nxënësit e Muhamedit Hussein Bertalvi. Duke dëgjuar këtë, Mesiu premtuar selam tha që shikos çfarë përgjigje të shkëlqyeshme dha Amirdin sahibi, që është analfabet, por një përgjigje shumë të denjë. Kush ja mësoi këtë përgjigje? Zoti ja mësoi këtë përgjigje. Dhe këto fjalë Mesiu premtuar selam tha 3 herë. Filmtari thotë se ne qëndruam 3 ditë atje, dhe çdo ditë qëndronim në mbledhjen e Mesiu premtuar selam, edhe shkonim në shëtitje bashkë me të, dhe aty pikërisht dëshmuam edhe edhe shenjen e eklipsit që ndodhi pikërisht në atë muaj dhe në atë vit. Dhe duke parë gjitha këto shenja, ne përfundimisht i thamë Mesiut premtuar selam që pranoni selamin e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam nga ana jon, dhe betin ton që duam t'ju pranojmë ne jemi të gatshëm t'ju pranojmë Imam Mehdi, si Imam Mehdi dhe Mesi premtuar. Për këtë Mesiu premtuar selam tha se më mirë qëndroni edhe pak dhe studioni. Duke dëgjuar këtë, Sheikh sahibi u përlot dhe tregoi këmbët, edhe i tha Mesiut premtuar selam, shikoni këmbët që ne kemi bërë gjithë atë udhtim në këmbë, na janë pirë këmbët, dhe nuk kemi më as durimin për ta përballuar dhimbjen, dhe nuk i dihet jetës. Prandaj pranoni që tani betin ton. Kështu që Mesiu premtuar selam u pranoi betin në xhamin më. Qureshi sahibi tregon rreth Hazrat Kadi Akbar sahibit, i cili para se të bëhe Ahmediani përkiste sektit Ehle Hadith, dhe që kishte edhe kontakt me dietarin e xhamatit Maulvi Burhanuddin sahibin, edhe që ishte dietar i zonës së vet dhe ishte angazhuar në edukimin e njerëzve të zonës së tij. Dhe para se të ndodhnin eklipset, pra diellore dhe hënore, ishte në dijeni se ishte koha e ardhjes së Imam Mehdiut. Por pasi u ndodhen eklipset, ai u interesua shumë dhe u tha njerëzve të vet, nxënësve të vet, që duhet të kërkonin Imam Mehdiun, sepse shenjat u përmbushën. Në Xhelëm, pra në qytetin ku ai jetonte, vinin njerëz të ndryshëm, pra delegacione të ndryshme nga qyteti Qarkot. Edhe atyre njerëzve të Qarkotut u tha që të shkonin tek Burhanuddin sahibi
dhe të pyesnin rreth shenjave që u përmbushen dhe rreth ardhjes së Imam Mehdiut, që ai të na udhëzoje. Kështu që delegacioni shkoi tek Maulana Burhanuddin Sahibi dhe Maulana Burhanuddin Sahibi ja dërgoi Kadi Sahibit një pako me libra edhe me një letër. Para se të mbrinte pakoja, Kadi Sahibi pa në ëndër që ati i erdhen 3 libra dhe një letër. Kur hapi librin e parë, aty gjeti gjëra të ndyra dhe erë të keqe, dhe duke parë këtë, ai e hodhi në mbeturina, pra librin, dhe pastaj 2 libra të tjerë kur i hapi, ata buronin vetëm dritë. Maulana Burhan, ndërkohë erdhi pakoja kjo ishte ëndra, dhe pastaj kur erdhi pakoja e Burhanuddin Sahibit, ai e pa që pikërisht ishin 3 libra dhe një letër. Një libër prej tyre që ishte nga një dietar i cili kishte shkruar kundër Mesiut të premtuar alayhis salam, dhe kur e hapi librin aty gjeti fjalë të ndyra rreth Mesiut të premtuar alayhis salam, të cilat nuk i pëlqeu, dhe kuptoi se ishte pikërisht sipas ëndrës që kishte parë. Edhe 2 libra të tjera ishin pikërisht të Mesiut të premtuar alayhis salam, të cilat me të vërtet kullonin dritë. Dhe pastaj kur e lexoi pra ata 2 libra dhe letrën, e kuptoi që ëndra e tij u përmbush dhe ai u motivua akoma më shumë për të hlumtuar rreth Mesiut të premtuar alayhis salam. Ai përgatiti një delegacion prej 3 vetash dhe dërgoi në Kadian. Edhe këta, pra ishte interesante që edhe këta 3 njerëz kur mbritën në qytetin Batala, u ndeshën me Maulvi Muhammad Hussein Batalvin, pra me kundërshtanin e Mesiut premtuar alayhis salam, i cili u bëri shumë hizmet këtyre ustarve dhe u tha që mos shkoni më kot atje në Kadian, sepse unë e di ju po vini prej së largu, unë e di, thoshte ai, se Mirza Sahibi nauzubillah është gënjeshtar e kështu, dhe ai pastaj edhe i përcolli ata 3 njerëz deri në dalje të qytetit Batala, që të ishte i sigurt që këta 3 njerëz të mos shkonin drejt Kadianit, por sa u largua Maulvi Muhammad Hussein Batalvi, ata u nisën për në Kadian dhe aty e pan Mesiun e premtuar dhe bën bejt, ndërsa Kadi Sahibi e bëri bejtin përmes letërkëmbimit së pari, pastaj edhe vet erdhi u paraqit në Kadian dhe bëri bejtin në dorën e tij. Kadi Mola Bakhsh Sahibi, që ishte nga qyteti Jalandhar dhe që ishte gjyshi i dietarit të xhamatit Maulana Abul Ata Sahab Jalandhari, dhe ai ishte një ndër dietarët e famshëm të ahle hadithit të qytetit të vet. Kur ndodhen eklipset, pra diellore dhe hënore gjatë Ramazanit, ai në xhamin e tij mbajti një fjalim, një hutbe, në të cilën trajtoi gjërësisht këtë shenjë dhe tha se derisa ka ndodhur kjo shenjë, do të thotë se kjo është pikërisht koha e shfaqjes së Imam Mehdiut. Fjalimi i tij ka bërë ndikim të madh. Shumë njerëz u interesuan. Vet Kadi Sahibi nuk pati mundësinë të pranonte xhamatin, mirë po djali i tij i madh, pra gjyshi babai i dietarit të xhamatit, e pranoi xhamatin pasi studioi librat e Mesiut të premtuar alayhis salam. Hazrat Ghulam Mujtaba Sahib radhiyallahu anhu thot se në vitin 1901, kur ai gjende në Hong Kong, i ra në dorë Dure Thamini, pra përmbledhje poezish të Mesiut të premtuar alayhis salam. Nga që koha kërkonte një reformator për shkak të ndërlikimeve, për shkak të keq interpretimeve të dietarëve, çdo kush që ka një zemër të sinqertë mund të arrinte në përfundimin se patjetër duhet të vinte Imam Mehdiu. Duke lexuar Dure Thaminin, pra librin dhe poezitë e Mesiut premtuar alayhis salam, thotë që erdha në përfundim që po që ky njeri, autori, po që i vërtet, atëherë është fatmirësia ime, por po që gënjeshtar, atëherë ky ka kaluar të gjitha shkallët e gënjeshtrës, pra i përket shkallës më të lartë të gënjeshtrës për ta shkruar një libër të tillë.
Ndërkohë, i ra në dorë një libër tjetër i Mesihut premtuar selam Izale Oham. Por thot që unë nuk e di se kush e ka sjell në Hong Kong këtë libër, por unë e lexova nga fillimi gjërë në fund. Pastaj fillova të debatoja me imamin e xhamisë së Hong Kongut dhe shumë shpejt ne arritëm në përfundimin që pikërisht kjo ishte koha e Imam Mehdiut. Ndërkohë ndodhen shenjat e eklipseve të diellorit dhe hënore. Thot gjyshi im ka qenë dietar dhe ai tha Imam Mehdiu ka ardhur. Maulana Ibrahim Sabaqapuri radiallahu anhu thot që dy njerëz, babe bir, shkuan tek hoxha Molvi Abdul Jabbari edhe e pyetën rreth hadithit të eklipseve diellore dhe hënore nëse është i saktë apo jo. Hoxha u tha që patjetër që hadithi është i saktë, por gjithashtu u tha që të mos binin në grack, siç e quante, në grack të Mirza Sahibit. Sepse thoshte Mirza Sahibi këtë e përdorka për vërtetësinë e deklaratës së tij, ndërkohë sipas tij, pra sipas hoxhës, ky hadith nuk është dëshmi e deklaratës së Imam Mehdiut, por dëshmi e lindjes së tij. Ishin babë bir. Babai tha që hoxh, unë ju bëra një pyetje dhe ju më dhat përgjigjen. Tani është puna jon për të parë se për kë aplikohet kjo profeci. Tha, gjithë jetën kam qenë avokat dhe gjithë jetën jam marrë me çështje gjyqësore. Asnjëherë shteti nuk më ka kërkuar dëshminë për një deklaratë, asnjëherë nuk më ka kërkuar shteti dëshminë përpara se të bëja ndonjë deklaratë. Gjithmonë se pari bëhet deklarat, pastaj vjen dëshmia. Kështu është edhe puna e Mirza Sahibit. Ai bëri deklarat edhe Zoti i dha shenjë për vërtetësinë e deklaratës së tij. Ata të dy u kthyen edhe patën mundësi të bënin bejt Mesihut premtuar selam. Syed Nazir Hussain Shah Sahibi gjithashtu thotë që kur ndodhen eklipset, un kam qenë në shtëpi, babai im kur i pa këto shenja u shpreh se Mirza Sahibi është Imam Mehdiu. Edhe kjo më ndikoi shumë edhe ne e pranuam xhamatin. Syed Zainul Abidin Waliullah Shah Sahibi thotë që në kohën kur kemi qenë zëra të përgjithshme kanë qenë që muslimanët tashmë po shkatërrohen dhe është edhe shekulli 13 dhe është koha e ardhjes së Imam Mehdiut edhe pas tij do të vijë edhe Hazrat Isai. Sidomos nëna ime përmendte me gëzim ardhjen e Imam Mehdiut dhe Mesihut të premtuar dhe pikrisht në atë kohë ndodhen edhe shenjat e eklipseve, pra diellore dhe hënore. Dhe me bekimin e Zotit, Zoti gjithë fisin ton na mundsoi që të pranonim xhamatin. Hazrat Mirza Ayub Beg Sahibi Rëfen, profecia e eklipsit diellor dhe atij hënor gjatë muajit të Ramazanit që përmendet në Darul Qutni njihet si shenjë e ardhjes së Imam Mehdiut. Në mars të vitit 1894, gjatë Ramazanit, së pari u eklipsua hëna. Në të njëjtin Ramazan, kur po afrohej dita e eklipsit diellor, ne të dy vëllezër, bashkë me një vendali, Molvi Abdul Ali Sahibin, vendosëm të shkonim në Kadian, dhe këtë shenjë ta dëshmonin së bashku me Hazret Mesihun e premtuar, dhe të falnim edhe namazin e eklipsit gjithashtu. Pra, këta kanë qenë Ahmedian. Të shtunën në mbrëmje u nisëm prej Lahorit, ai thot, dhe afërsisht në orën 11 të natës mbritëm në qytetin Batala. Të nesërmën do të eklipsohet dielli. Tani shikoni pak se sa të hareshëm e të ngazëllyer kanë qenë këta të rinj. Ata kishin për të shkuar në këmbë nga Batala në Kadian, pra një distancë prej 19 kilometrash. Avion. Ishte një natë me furtunë. Ret lundronin dhe vetëtima vazhdimisht shkrepe. Era po frynte kundër nesh dhe na bënte syt me pluhur dhe. Nuk i hidhnim dot hapa të mirë. Rrugën e shikonim vetëm kur vetëtinte. Por ishim të vendosur që të mbërrinim në Kadian para agimit. Ne i kishim pranuar Ahmediatin, por kishim dëshirë të falnim namazin e eklipsit, bashkë me Hazret Mesihun e premtuar selam. Në atë gjendje, u ndalëm në një vend dhe me shumë përullësi u përgjëruam. O Allah, i plotfuqishëm, krijuesi i tokës dhe i qiellit, jemi robër të tu, të paaft. Pra, jemi të paaft e robër të tu dhe shkojmë për ta takuar Mesihun tënd. Jemi në këmbë dhe po bën shumë ftohtë. Vetë na mëshiro dhe na lehtëso rrugën. Largona këtë erë që po fryn përballë nesh. Akoma nuk e kishim mbaruar, thot ai, akoma nuk e kishim mbaruar lutjen që era u ndal dhe më pas menjëherë filloi të frynte nga mbrapa.
Kjo na ndihmoi rrugtimin. Këmbët lehtësisht na ngriheshin, duke sikur i shtynte era në drejtim ku ato kishin për të shkuar. Shumë shpejt ishim te lumi, ku filloi një shi i imët. Aty ishte një hane. U futëm brenda. Ato ditë në rrugët e rrethit Gurdaspur shpesh bëheshin grabitje. E ndezëm çakmakun dhe pam që dhoma ishte bosh dhe aty ishin dy copë, është një lloj pra diçka si dhe një tull. Ne të tre i morëm për jastek dhe në tokë ram në gjumë. Kur u zgjuam, pam yjet që shkëlqenin. Qielli ishte i kthjellët dhe nuk kishte asnjë shenjë të fortunës apo të vranësirës. U nisëm dhe syfyrin e hëngrëm në Kadian bashkë me Mesionin e Premtuar Selam, sepse pra ishte muaji Ramazanit. Në mëngjes falëm namazin e eklipsit bashkë me Mesionin e Premtuar. Namazin e kishte udhëhequr Hazrat Maulvi Muhammad Hasan Sahab Amrohi në terracën e Xhamis Mubarak. Për 3 orë afërsisht zgjati namazi dhe fjalimi. Shumë nga shokët kishin sjell çelçe të ngjyrosura me të zezë për të parë eklipsin. Dielli sapo filloi të eklipsohe, dikush i tha Hazrat Mesiut Premtuar që filloi eklipsi. Ai mori çelçin dhe kur e pa, tha: "Eklipsi që ka shumë i zbet. Mirë, ne që e pam, por shumë njerëz mbase nuk do të kenë mundësi ta dëshmojnë këtë shenjë madhore, dhe kështu kjo do të bëhet e dyshimt për ta." Këtë gjë Hazuri vazhdimisht e përmendte, por pas pak eklipsi filloi të shtrihej në të gjithë pjesën e diellit, derisa ai u errësua thuajse i gjithi. Atëherë Mesiu Premtuar Selam tha: "Mbrëm kam parë qep në ëndër, që ka kuptimin e pikëllimit. Pra fillimisht kur eklipsi ishte i zbet, ishim të pikëlluar, por Allahu i lartësuar na e ktheu atë në gëzim." Maulvi Ghulam Rasul Sahab thot që në vitin 1894, kur u eklipsuan dielli dhe hëna gjatë muajit të Ramazanit, ne kemi qenë në Lahore dhe unë thot ai unë mësoja librin Tirmidhi, librin e haditheve Tirmidhi me Hoxhan Abdul Mannan. Dietarët ishin shumë të shqetësuar. Ata i qetësonin njerëzit me fjalët e tyre pa pesh, por për brenda ishin shumë të shqetësuar sepse kishin frikë se njerëzit tashmë do ta anonin nga Mirza Sahibi. Atëherë Hafiz Lakuke Sahibi, i cili ishte një dietar i madh, erdhi në Lahore për të bërë një operacion dhe ai ishte i sëmur. Njerëzit ju drejtuan atij dhe i thanë që ju keni shkruar në librin tuaj Ahwalul Akhira këtë shenjë si dëshmi të shfaqjes së Imam Mehdiut. Tani kjo shenjë u shfaq, edhe tashmë kemi vetëm një deklarues, Mirza Sahibin. Cili është mendimi juaj? Ai tha se unë jam shumë i sëmur dhe jam shumë i dobët dhe nuk jam në gjendje që t'ju jap ndonjë përgjigje, por që tani e tutje unë nuk do ta ndaloj timbir për ta thot që unë do ta ndaloj timbir për ta kundërshtuar Mirza Sahibin. Ai nuk pati jetë dhe në këtë sëmundje, pra kjo sëmundje ja mori jetën. Por thot rëfimtari, unë isha shumë i bindur në vërtetësinë e Mesiut Premtuar Selam. Më pas shkova në Amritsar ku bëra studimin e haditheve dhe më pas u paraqita në Kadian për të bërë bet në dorën e Mesiut Premtuar Selam. Hazrat Valla Abdurrahman Sahab Qadiani thot që në vitin 1894, gjatë muajit të Ramazanit kur ndodhen eklipset diellore dhe hënore dhe u përmbush shenja e ardhjes së Imam Mehdiut, ajo pamje e mbaj mend si sot, kur kam qenë nxënës i klasës 8 dhe drejtori i shkollës son, Hoxha Jamaluddin Sahibi, ishte në klasën tonë dhe në tha që u përmbushën shenjat e ardhjes së Imam Mehdiut dhe ju keni për detyrë ta kërkoni atë. Ai duhet të jetë i fshehur në një shpellë. Gjejeni dhe kërkojeni. Thot, unë mbaj mend si sot edhe dhomën, edhe grumbullin e nxënësve, edhe drejtorin e shkollës, edhe tavolinën në të cilën ai e rrihte me grushtin e vet dhe thoshte se shenjat u përmbushën. Ai vet nuk pati Zoti atij nuk I dha mundësi ta pranonte Mesionin e Premtuar, edhe pse argumentin e kishte kuptuar. Por
ne ishim shumë të shqetësuar tashmë dhe ishim në kërkim. Unë nga turpi nuk e pyesja dot drejtorin, por ne gjithë nxënësit erdhëm në disa përfundime. Tani shikoni se sa impret ka qenë ky nxënës edhe pse i klasës 8. Thotë që ne kishim nxjerr 5 përfundime. Së pari kemi kuptuar që kjo ishte në profeci e cila ishte e famshme midis miqve dhe armiqve që prej 13 shekujsh. Së dyti, kjo ngjarje që u bë, nuk asnjë njeri nuk ka në një ndërhyrje, sepse u bë në qiell dhe ku askush nuk mund të ndërhynte. Së treti, tashmë Mehdi, pra Imam Mehdiu i ditëve të vona ka ardhur dhe ai me shpatën e tij do t'i shfaros dhe me ushtrinë e tij do t'i shfaros mohuesit dhe do t'i jap fitore pas fitore Islamit. Edhe së katërti, fuqia e lutjes së njerëzve të shenjtë të Islamit, të cilët u lutën për Imam Mehdiun dhe lutjet e tyre u pranuan. Edhe së pesti, që Islami është një fe e gjallë dhe sepse kjo vërtetësi që u shfaq në qiell, u shfaq në mbështetje të Islamit dhe Zoti pra kështu që e do Islamin. Këto ishin 5 pika që ishin të gdhendura në zemrën time. Dhe thotë që unë isha kaq i shqetësuar sa që fillova të falja namazet me shumë përkushtim. Këto gjëra më shtyn të lutesha Zotit sa më shumë. Shpesh qohesha gjatë natës dhe lutesha me përgjërime Zotit për ta gjetur Imam Mehdiun dhe për ta parë pra epokën e tij. Disa herë dilja nga shtëpia dhe shkoja në rënoja të frikshme dhe i lutesha Zotit duke bërtitur me të madhe që o Zot më mundso ta shikoj Mesiun e premtuar dhe më plotso dëshirën. Përfundimisht Zoti më pranoi lutjen dhe më dha mundësi ta pranoja Mesiun e premtuar duke bërë bejt në dorën e tij. Hazrat Sheikh Nasiruddin sahibi, që ishte sahabi Mesiut e premtuar alayhis salam, edhe që kishte lindur në vitin 1858 në Skanderpur të Gjalëndrit. Ai e pranoi Mesiun e premtuar alayhis salam për shkak të një ëndre që kishte parë. Fillimisht ai i përkiste sektit Ehle Hadith, mirëpo nuk gjente qetësinë në zemër. Në përgjami shpesh bëheshin diskutime rreth shenjave të ardhjes së Imam Mehdiut dhe ai ishte i bindur që koha tashmë ishte afruar, kishte ardhur që Imam Mehdiu të shfaqe. Mirëpo ishte i shqetësuar që pse ai nuk po shfaqe. Me këto shqetësime, një ditë kur ai gjende në një xhami dhe po falte namazet, ndërkohë hoxha po bënte vaz dhe po i rrihte kofshet e veta duke thënë se o bobo, çfarë ndodhi? Ndodhen këto shenjat e eklipsit edhe e diellor dhe ai hënor, tashmë njerëzit patjetër do të anojnë nga Mirza Ghulam Ahmedi. Këto pra fjalët e tij ai thot fjalët e tij më ran në vesh dhe unë u çudita se pse hoxha ishte i shqetësuar. Nëse profecia ishte përmbushur, atëherë kjo ishte një gjë e gëzueshme, jo e shqetësuese. Edhe ai thotë që unë fillova të lutesha Zotit me shumë përgjërim që o Zot më udhëzo, më mundso që ta pranoje Mesiun Imam Mehdiun nëse ai ka ardhur. Gjatë këtyre ditëve ai pa në ëndër që i erdhi një gjë e madhe të cilën ai e zhduk me një armë zjarri, edhe më pas ai shkon në një vend, në një kodër ku ishte një xhami dhe i bashkohet xhamatit që po falte namazin. Këtë ëndër ja tregon hoxhën, pra një hoxhe të tij, i cili i thot që ti do të mbizotrosh shejtanin dhe do kesh mundësi ti bashkohesh një xhamati të pastër. Gjatë këtyre ditëve ai kishte dëgjuar rreth Mesiut të premtuar, pra rreth Mirza Ghulam Ahmedit alayhis salam, dhe mbriti në Kadian, kur pa gjendjen aty pra namazin, ju kujtua ëndra e tij dhe
e pa Mesiun e premtuar, pra një njeri të vërtet, dhe në dorën e tij pati mundësinë të bënte bejt. Në këtë mënyrë ai duke u shtyr nga shenja e përmbushjes, pra nga përmbushja e profecisë eklipseve diellore dhe hënore, pati mundësinë të pranojë pra xhamatin islamin e vërtet. Allahu i mundsoft botës dhe muslimanëve të sotëm që në vend ta kundërshtojnë Imam Mehdiun, duke kuptuar shenjën e vërtetësisë së tij, ta pranojnë atë. Pas namazit të xumas do të udhëheq një gjenaze me mungesë, e cila është e Ahmed Yahya Bajwa, të birit të Naim Ahmed Bajwa sahibit të Gjermanisë. Indjeri ka qenë student në fakultetin e xhamatit më 11 mars të vitit 2015 në një aksident ndroi jetë në moshën 27 vjeçare në live në rajon. Ai u regjistrua në fakultetin e xhamatit, më pas një sëmundjeje la studimet përsëri për t'u bashkuar pas 2 vitesh. Prandaj, për shkak se ishte 27 vjeç, prap ishte në klasën e 4, në vitin e 4. Kishte një shpirt të dedikuar dhe ishte shumë njëri i mirë. Vazhdimisht i edukonte shokët e tij se si duhet të vijonin dedikimin e tyre. Të gjithë ndajnë të njëjtin mendim se ishte njëri shumë i përulur, kur nuk grinde, gjithmonë përpiqej ta rregullonte çështjet me mirëkuptim. Një zyrtar i fakultetit thot se njëri prej stafit kishte ves të duhanit. Ai kontaktoi dhe me kaq butësi pra edukoi saqë shumë shpejt personi në fjalë hoqi dorë nga duhani. Ishte njëri shumë i dashur, Allahu e mëshiroft dhe e falt dhe i mundsoft xhenet, siç u thash, pas namazit të xumas do të fal xhenazën e tij. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.